Përshëndetje, mirëmëngjes Martin. Atëherë mirëmëngjes të dyve. Në fakt çmimet e apartamenteve në qytetin e Lezhës dhe rrethinat e saj pra kanë njohur duhetën rritje vitet e fundit, ndonëse edhe pandemia globale COVID-19 nuk ndikoj as pak pra në rritjen e çmimeve. Si pas statistikave, në fakt përlogaritur edhe nga agjencitë imobiliare, një apartament 1 plus 1 në qytetin e Lezhës arrin deri tek 35 apo 40.000 euro, ndërsa një apartament tjetër 2 plus 1 arrin deri në 50 apo 55.000 euro. Pra, nëse po flasim Lezhës për metër katror, cilat janë variablet, Martin? Për metër katror janë në rritje, Flavio, duhet thënë, nuk është se kemi një statistik të dhënë të sakt, por ka një rritje nga vitin në vit, në fakt, kjo çmim, dhe sigurisht ndonë se duhet theksuar kjo, Flavio, sepse shumë apartamente janë ndërtuar, kanë vite që janë ndërtuar, por nuk janë shitur, për shkak se qytetarët e Lezhës, duhet thënë, nuk kanë mundësi që ti përballojnë këto çmime për shkak edhe të nivelit të lartë të papunësisë, por edhe pagave të ulta dhe sigurisht nuk mundet që ti përballojnë qoftë për të paguar edhe kredit nëpër banka, por e fundit është zgjidhja siç ishte edhe materiali që sapo u lançua, pra marrja një kredie dhe shlyerja për shumë e shumë vite, pra nëse duhet të marrësh një apartament në qytetin e Lezhës. E preferuar është edhe zona e Shëngjinit, por ndoshta për shtëpi të dyta. Po, sigurisht është një zonë e lakmuar, por atje sigurisht janë çmimet edhe më të larta për shkak edhe se zona është zonë turistike, por nuk është se qytetarët lezhian i blejnë ato, janë të ardhur ndoshta nga krye qyteti apo për t'i kthyer më pas edhe për biznese. Martin, këto apartamente. Po, një pyetje, ndërkohë që në Tiranë shtohet vazhdimisht në çdo qytet të madh, metropol të madh, shtohet numri i personave ose i familjeve që preferojnë qiran në vend të blerjes së një apartamenti. A ndodhi një taj gjë edhe në Lezhë, paktën këto vitet e fundit? A ka një shtim të numrit të familjeve që preferojnë qiran? Po, dorë, në fakt, numri i popullsisë në qytetin e Lezhës ka njohur rritje nga viti në vit, por qytetarët lezhian, sigurisht ato të ardhur nga zonat e tjera, kanë preferuar pra ambientet me qira më pas për të gjetur ndoshta mundësira të ndryshme për të gjetur banesa apo për të bler apartamente. Sigurisht numri i popullsisë në Lezhë ka rritur nivelet e larta, por është zonë preferuar, por çmimet janë tepër të larta dhe tavani këtyre çmimeve arrin kulmin sa që nuk mund ta përballoj siç e thash pra një familje lezhiane me të ardhurat e saj, pasi çmimi i pra çmimi i lartë dhe pagesat e ulta e bëjnë të pamundur blerjen e një apartamenti në qytetin e Lezhës. Apo edhe banesat me qira gjithashtu janë tepër të larta, ndonëse çmimi i tyre është rritur në fakt pas periudhës së pandemisë globale COVID-19, por edhe pas tërmetit duhet theksuar kjo, sepse qarku i Lezhës ishte ndër zonat e prekura nga tërmeti 26 nëntorit të vitit të kaluar. Pra, nëse po flasim për ta vazhduar pak tek pyetja e Dorit, nëse po flasim për nivel qiraje, çfarë ka ndodhur me qirat në Lezhë? Për një apartament 1 plus 1 apo 2 plus 1? Pra, çmimi i qirave, Flavio, është rritur. Në çfarë nivelësh jemi? Statistikisht flas, nëse ke ndonjë informacion, nëse mundesh. Plus minus. Po, 250.000 lek, pra shkon çmimi një apartamentit në qytetin e Lezhës. Në çfarë vendi në qytet? Në qendër, në periferi? 250.000 lek janë shumë lek, Martin. Shumë lek janë, Flavio. Me sa hapësirë të lutem? Hapësira? 1 plus 1, 2 plus 1. 2 plus 1 është varianti, por mbaret edhe tek pozicioni, por kjo bëhet janë në qendrat e qytetit e Lezhës, por ka edhe variante të tjera që ndoshta çmimi është më i ulët, por në krahasim ndoshta me vitin e kaluar thash, kjo ka ndikuar nga tërmeti 26 nëntorit ku çmimet janë rritur në fakt në qytetin e Lezhës, pasi zona ndoshta Lezhë është prekur më pak, por është zona e Kurbinit dhe ndoshta qytetarët e Kurbinit kanë preferuar të zgjedhin Lezhën më pas për të gjetur banesa me qira. Kjo ka bërë që të rritet çmimi i apartamenteve dhe i shtëpive me qira. Më një kuriozitet të lutem, ndërkohë që flasim për Lezhën, për Shëngjinin, a janë shumë, a është i madh numri të huajve që kanë bler apartamente në Shëngjin dhe nga çfarë komësie? Në fakt numri më i lartë është i të huajve, Dori, për shkak edhe ndoshta edhe të mundësive të tyre ekonomike. Janë kosovarët e cilët kanë vizitruar në zonën e Shëngjinit, në zonën e Ranës së Hedhun dhe në zonën e Kunës. Pra ata nuk shohin të huaj, që të jemi kështu specifik.
Edhe njërë, Flavio? Ata nuk quen të huaj për qenë korrekt me termat. Po, shtetas Kosovar, kom si tjetër, jo, dhe më tënë, nuk janë të Shqipëris. E qartë, pra... nga të smoj, Martin, për shëndronë e linjë për çdo kuriozitet që do të kemi, sepse në këto momente duhet të lidhemi me Vlorën, një tjetër qytet ku, le ta quajmë si që ka emrin vërtet, spekulimi ndërtimor është në nivele rekord. Një nga qytetet pas Tiranës, ndoshta i dyti në Shqipëri me numrin më të madh të apartamenteve të pashitura, por edhe me çmime të pandryshuara. Enrico, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Flavio, mirëmëngjes Dorio. Mirëmëngjes. Në qera. Do t'i hoxaj, më përshëndetje dhe faleminderit që pranuat në studio. Atëherë, tema ditës sot më është për sa i përket çmimeve të qerave, duke parë në fakt që ka pasur edhe një luhatje të çmimeve ndoshta në periudhë pandemie, tani kemi të bëjmë me fillimin e shkollave, universiteteve dhe le të themi, faktikisht unë do doja edhe me lejen e Flavës Teodori këtu pjesja si ka ndikuar çmimet për pandeminë dhe më pas studio le të vijojmë me pyetjet. Atëherë normalisht në bazë të këtë kemi disa statistika me vitin që kaloi. Është 50% më pak se sa që kemi pasur, si në shitjet ashtu dhe në qerat, sidomos në këto qerat afatgjate që ishin dhe për studentët, po ashtu dhe për familjet. Ka qenë shumë kritike situata, sepse ka pasur dhe momente aty ku mund mos jepi dhe asnjë apartament, siç është për momentin, pasi dhe shtyrja universitetit është duket që shumë e u shtyteri në 2 nëntor dhe normalisht Vlora në këtë moment është akoma në kohë që nuk ka të potenciali që ka pasur, pasi po ta krahasojmë me vitin që kaloi, Vlora ka qenë një bum i madh. Si vjet normalisht në gjithë pandemia ka qenë një luftë botërore dhe ka qenë goxha e pastër në atë aspekt. Nëse flasim për çmimet. Dhe ulja çmimeve ka qenë goxha, nëse një apartament 2 plus 1, supozojmë, vjet mund të jepi dhe në 250.000 lek, 250 euro që arriti kulmin në Vlorë, si vjet mund të hapi dhe 200 euro ose dhe 100 euro. E keni fjalën për stinën e verës apo gjatë gjithë vitit? Si çmim, për pushuesit. Stinën e verës apo gjatë gjithë vitit? Po flasim për afatgjate. Do të thotë që në qeratë minimale janë 1 vit. Po flasim për apartamentet, supozojmë që vendi më i goditur në Vlorë është gjithmonë Duke Maria. Sigurisht, është vendi që e ndjen më shumë. Duke parë që investimi ka qenë super në të gjithë qytetin e Vlorës, se normalisht kërkesat rriten si për qerat ashtu dhe për qerit. Por si vjet, në qoftë se vjet duhet të ka një ose dy apartamente supozojmë që mund t'i gjeja me pikatore për t'i dhënë, si vjet mund të kemë në këtë moment mund të kemë edhe 15-20 padhën. Me kuptoj. Sepse situata e vështirë që njerëzit janë të lëkundur dhe nuk dinë ku do investojnë. Nëse flasim për çmim për metër katror, gjatë lungomares apo në zona kompleksesh të reja ndërtimi, se besoj qytetarët e Vlorës nuk kanë tendencën të largohen nga qyteti i tyre, edhe ku largohen besoj se kanë qasjen për të shitur apartamentet e vjetra. Po, atëre në po ta them në lungomare, nga çmimi ka lëvizur 100 euro më pak për metër katror. Por jo se ka pas në një rënjë të madhe, sepse kërkesat vazhdojnë, në këtë moment që ne flasim dhe nga ata që ne komunikojmë jashtë, janë akoma kërkesat që janë një bumi për të duam. Kërkesat për blerje nga të huajt. Njerëzit janë akoma me atë të dhenë që, okej, fajti kjo pa hajtë, se do kaloj, dhe gjithmonë për një investim. Dhe në bulevar. Nësa në qëndër që qytetë të Vlorës ka lëvizë shumë pak, por të them të drejtën, ka qenë vërtet një bumë kërkesash, por prap nuk ka pasur konkretisht mbyllje ose shitberje, ose qera dhënje, ose qera marje, për arsyen e mosafrimit të njerëzve. Sidomos ata që janë më potencialet, janë gjithmonë ata që... Qa, si shifër nuk e kuptova, me thënë drejtën, për i rikthejmë si pyeti, 1 metër katror, mesatar, në lungë mare, sa shkon? 1 metër katror, mesatar, në lungë mare, që se ta mari me pami, nga tesi, është 700 euro, me pami nga tesi. 700? Qofse do marim i pami e full, është me 1.000 euro. 1.000 euro? Gjithë mund normalisht edhe trajtohet shumë. Aty kam ditu të tani. Pa komplekse të flasim për apartamentet të tjetë. Më falë, vetëm një pyetje. Një familje, më falë, të lutëm, një familje që vjen nga zonat rurale, apo që kërkon të zgjerohet me apartament, pra që është një familje mesatare vlonjate. Nuk po flasim për nivel turistik. Aty tregu sa lëviz?
Që nuk duhet të jetojnë lumë marë, po në një zonë. Me satare, që fëse mund të marri një 2% do lëvizit e në 20-25.000 euro. Gjithmonë që në të qytetë. E kuptaj. Pa, disi më... I pje një mesatare të 500 euro metri kakë. 500 euro metri kakë? Po, është goxha pak e vështirë për një familje të thjesht, apo me ato që ne kemi kjo, është goxha e vështirë që ka arish. Me qëta të vendosja këture, eksistenca këture të shmime të regon që edhe fuqia blerëse, pavarësisht se duhet jetë të letë themi e lartë. O shqiptarët nuk deklarojnë... Kam 3 vjetë që mere me këtë punë, i agent imobiliar, dhe finder të pronave të paluajshme. Në këmë të drejtë nga vitin në vitë për tëtë është, po që ka shumë kërkesa, se që në basë të kërkesave, rritet të çmimi. Normalisht. Një pyetje konkrete. Në prag të fillimit të vitit akademik, sa do të rritet, sa përqind do të rritet në qërat në qytetin e Vlorës? Atëre, në qofse kemi fillimin e universiteteve normalisht janë një potencial i fort në Vlorë, atëre do kemi dikut e 20-30 euro. Rritje për apartament, për qera, qofse thash, qofse është 210.000 lek, një 2% super e kompletuar, do shkojtë 250.000 lek. E qarë. E qarë. Shifra serioze edhe në lezë. Një 2% mund të shkojtë 150.000 lek në shumë, ta dhe 160.000, po plasim, super ta e reduar. E kuptoj. Do me thëmë, koa është afat gjatë. Zoti Ozoj, të falenderoj. Enrico, gjithashtu të falenderoj për informacionin që nga përcolle. Dhe juroj dimër të mbarë dhe ditë të mbarë.